Cili është roli i përkthyesit në shoqëri? Çfarë tranzicioni ka pësuar ai në këto dekadat e fundit? Ju kujtohet Saramango kur thotë se shkrimtarët e bëjnë letërsinë kurse letërsinë kombëtare kurse përkthyesit letërsinë universale. Për çfarë procesi të ndërlidhshëm në të vërtetë bëhet fjalë? A ka përkthyes të mirë në Kosovë? A ka nevojë letërsia jonë për një industri të përkthimit? Për këto dhe pyetje të tjera, do të jemi së bashku sot në kuadër me Visar Zekën, profesor dhe përkthyes. Visar, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Si mund ta definojmë procesin e përkthimit? Te procesi i definimit për kthimit duhet t'i marrim parasysh tri gjëra. Gjëja e parë e cilën duhet me marr parasysh është se vetë procesi është me përkthy. Pra, kjo është procesi. Dhe në fund është një përkthim, pra produkti. Ta zonë me produktin këtë rast i referohemi asaj çfarë sjell ky proces. Për shembull, verzionin e përkthimit, verzioni i përkthimit një dokumentit, verzioni i përkthimit një libri në një kohë, në një vit caktum apo i më vonshëm, verzioni i më vonshëm i përkthimit apo përkthimi tjetër nga ndonjë përkthys tjetër. Pra ky është procesi, ndërsa procesit dhe produktit bashkarisht i referohemi si përkthim. Pra të gjitha binë në një ombrell. Te definimi i përkthimit luajnë rol kryesor, thua se në çdo përkthim, qoftë letrar, qoftë jo letrar, në diskurseve të ndryshme, gjetja e barazvlerëse, që do të thotë ata ekuivalent që merren, qoftë në rrafshin leksikor, në gramatikor, figurat stilistike e kështu me radhë. Pra, me rëndësi është që produkti, në këtë rast, pas procesit përkthimit, të dalë ashtu që lexuesi ose dëgjuesi ose ai që e pranon gjuhën kur përkthehet prej gjuhës së gjuhës burimore në gjuhën e synuar, ti vije përkthimi sikur se është duke fol autori apo folsi në gjuhën e tij anëtare. Pra, me një fjalë, tri gjëra: procesi i përkthimit, me përkthy, një verzion i përkthimit dhe përkthime që i përfshin edhe verzionin, edhe produktin, edhe procesin. Ka një farë lloj bindje për hapën gjithandej që nuk ka përkthim 100% të plotë një familje prej teksteve burimore, prej burimit një familje të si që qujtë, të gjuhë asinua. Jo, nuk ka përkthim 100%, madje ka dhe diskutimet më dhaja se a është teksti përkthim teksti i gjuhës burimore, apo është një tekst fare tjetër, apo është vetëm një mënyrë e të shprehunit një mendimit ndryshe. Ose, themi kështu, ajo që farë na intereson këtu është që ka dasht me thonë autori, jo se si e ka shprej autori. Po në momentin kër kalojmë të përkthime dhe procesi përkthimit me përkthy, është duhet me marë parasysh se që ka dasht me thonë autori për me dalë teksti i në gjuhën e synum, teksti cili nuk do të lënë pa qartësi dhe nuk do të lënë një pa jo natyrshmëri në tekstin apo në qoftë i shkru, qoftë jo i shkru në diskurset e ndryshme, qoftë përkthimit letrar, jo letrar, dhe ati me gojë dhe ati me shkrim. Pra, për me përmbledh, është që vetë gjuha, prej një gjuhës e cila ngërthen vete shumë gjëra tjera, e bën të vështirë përkthimin e 100%. Dhe ka elemente dhe faktor shumë të tjerë të cilët diskutohen në gjere gjatë në literaturën e teorive të përkthimit. Ajo që ka e bën interesant këto është se unë mendoj që përkthimi gjithashtu edhe duhet synohet jetë çfarë ka dashur të thonë autori, çfarë ka dashur të thonë folsi, jo se si e thot, jo me cilat fjalë, me cilat shprehje, me cilat leksema i përdor, por ajo që kvar po donë me thonë fund autori, sëse ajo që po donë me thonë fund autori i shërben dhe ajo është për cilën edhe audienca është eftume aty, qoftë audienca e përkthimit gojor, qoftë audienca lexues apo të tjerë që e marrin përkthimin me shkrim. Kur flet për kësaj perspektive, shes se sa vështirë është ta përmbushësh në mënyrë zanatin, sepse gjuha për gjuhës ka rregulla ndryshme, sintaksa ndryshon, leksiku paga shumë mundet me mungu, e tjera, e tjera.
Po Shqipja, sa afron leksik për gjuhët e mëdhaja? Te leksiku, te ndajmë kështu. Të flasim për, për këthimin letrar dhe për këthimin jo letrar. Pastaj për këthimin jo letrar ndahet ende në, në diskurset ndryshme, fushat ndryshme, terminologji ndryshme, dhe mendoj se Shqipja në përkthimin letrar ka leksik të bollshëm dhe ka leksik të pasur. Ndërsa në përkthimin jo letrar tash varet se çka përkthejmë. Nëse përkthejmë dokumente ta zëm pi provues time po flas, dokumente të cilat kanë të bëjnë me fushën aviacionit. Vendi ynë nuk e ka të zhvilluar këtë fushë dhe në fushën e aviacionit atëherë kemi mangësi leksikore. Kemi shumë zbrastina leksikore. Zbrastina leksikore është shumë vështirë mi mbush. Dhe ato e, i marim mjaft kohë për kthyesit dhe ato e dërgojnë në një farë mënyre, e qojnë për të tekstit, nuk kofizohet në tekst, po do të me ketë një huri tjera. Unë po flasë gjithar për përvojës të fusha aviacionit. Ka dhe fusha tjera. Po së të një mikt përbashkët, pikrisht, këtë ka konkludu në një bised, ndoshta ke qenë i pranishëm edhe ti, kur thotë se për fushën e blegtoris ose diçka të ngjashme ka hasë në këtë lloj vështirësish. Më intereson si e mbuloni këtë lloj segmenti, a ndoshta vjen në shprehje përvoja, leximi, domethënë përvoja empirike. Te fusha do një mbulush fushat specifike kanë. Po te fusha bujqësisë, te fusha bujqësisë tash varet se çka po përkthejmë. Këto është me rëndësi edhe dialektet. Dialektet dhe gjuha standarde dhe jo standarde. Po e lirum dhe i lam hapsinë dhe gjuhës jo standarde të futet në standard, atër punt këshin me shku shumë a mirë edhe në mbujtësia dhe në mblektori. Sëpse unë mendoj se leksiku është i pasën këto dy lami në vendin tonë. Ndërsa po e mbëllëm, atër mundet më na u vështërsu procesi për këthimit. Kjo varet edhe përvojës për këthysit, nëse për këthysit ka përvojt madhe në atë fush dhe ka komunikim të përditëshëm me ekspert ndryshëm po të asaj fushe, atër kjo gjithësësi që ja letëson për këthysit punën e ti ditore. Ndërsa një për këthysit pa përvojt të futet në fushën e mbujtësis blektoris apo aviacionit, që në dy fusha këtë thuja se të kundër, atër gjërat këto vështërson dhe përkthimi del te e ti pa natyrshëm, në këtë ras po flasëm për tekstin, sepse të përkthimi gojor gjërat ndryshojnë këto. Të përkthimi gojor, qofë simultan, i një kashëm, qofë konsekutiv, i një pas njëshëm, atëherë ajo mbetet fjallë ti merë era. Mbetet vetëm fund produkti marveshet që bojnë mes dy palve, ku përkthysi është ajo aj pala ndërmjetësuse, ta themi kushtimisht. Palë ndërmjetësuse. Ajo që ka nuk shkruhet, ajo ka tendencë të harohet. Kjo e godet paka shumë edhe kreativitetin e përkthyesit, sepse ajo proces e sipër është tet kreativ, po ato nuk ka kush i evidenton, nuk ka kush i shkruan, dhe ato humbin. Pastaj, kjo do të thotë e tëra mund të vjen deri te ajo se sa ka përvoj përkthyesi, sa e një lamin, e caktume dhe sa është në kontakt dhe sa e përditëson atë dije dhe sa është në kontakt me ekspertë një fushë të caktume. Do t'ju referohem me disa prej përkthimeve, disa prej teksteve që i ke përkthyer librave më vonë. Mirë po, me sa ju njo, me sa kam lexuar prej përkthimeve tuaja, unë e di që je i hapur ndaj leksikut gjek, apo jo? Po, gjithsesi, dhe varet se ku qëllaj, sepse unë i kryja edhe përkthimin gojor dhe ato me shkrim. E kam fjalën të, të tekstet, jo të... Po, të tekstet, varsisht se botusi, kjo tash kthehet te botusi. Nëse botusi e preferon gjuhën strikt standarde, atër duhet më u përmbajt gjuhë standarde. Në një farë mënyre, është një farë lirie këto, sepse o botove për Shqipëri, o botove për Kosovë, në lirin cilën e ki si përkthys, në disa konstruksione caktume, nuk besoj që ka ndërhyrja ashtu të tilë dhe të këqyrët me mikroskop se cili konstrukt gramatikor. Pra ndaj edhe është një falirie. Unë e preferoj gjdoher gegën aty ku teksti e lejan. Tash aty ku teksti e lejan është diçka shumë e gjanë për me përmbledh,
Me gjithatë, unë mendoj se nuk I ban dam kudo që përkthen, dhe çfarë do fushë që përkthen, nuk I ban dam asgjë edhe dialekti gjekt futet në gjuhën standarde, e cila fatkeqësisht nuk është ku nuk është I përfshim dialekti gjek dhe nuk është I prezantuar ashtu siç kishim dasht me qenë I prezantuar dialekti gjek. Me specifiku pak më tepër këtë procesin e përkthimit. Çka duhet këtë parasysh përkthyesi kur përkthen tekste? Një përkthyesi mirë duhet I ketë parasysh ato që ka Alan Duff dhe duke u bazuar te një teoricien I njohur I teorive të përkthimit, Fuller, I përmbledh 6 parime kryesore, cilat duhet I ketë parasysh përkthyesi para se të filloj përkthimin, pra procesin. E para është kuptimi. Nuk guxon përkthyesi asgjë të futë aty arbitrarisht. Nuk guxon ta ndroj, sepse tek e fundit gjithçka sillet rreth kuptimit. Po të senu kuptime, atër teksti mo nuk vlen. Sado që e kemi zbukuru, sado që e kemi fut fjallë kreative, neologizma, kështu me ra, nuk guxon të prej këtë kuptimi. Dë, përkthimi fjallë për fjallë, nism kryesore me automatizëm është që tekstet përkthehen, por edhe ato në përkthim gojor dhe përkthim me shkrim, niset prej fjallë për fjallë dere aty ku ta lejon teksti. Pra ti përmbahemi përkthimet fjallë për fjallë dere aty ku e lejon teksti. Jo rallë, teksti nuk e lejon përkthimin e fjallë për fjallë shumë, pra ndaj edhe duhet kalojnë alternativa tjera dhe ti gjejmë ekuivalentet më të për ofert, apo fjallë më të për ofert, më të për oferta, prej gjuhës burimore në gjuhën e arirës, në gjuhën e synume. Kjo është te kuptimi. E treta, regjistri. Regjistrat janë shumë me rëndësi këto, sepse unë e vlerësoj përkthyes të mirë, një përkthyes I cili diti dalloj regjistrat. Ta zonë, nëse gjatë tekstit autori përdor gjuhë a një jargon të rrugës, shpesh e kemi pa dhe në për filma kjo ndodhë, përdor fjalë ofenduese, fyse, të shame. Ato duhet ti përsjellë në gjuhën shqipe ashtu siç janë. Nëse ai shon, nëse ai mallkon, nëse përdor shprehje tipike që janë për mallkime, për të shame dhe për ofendime, të njëjta duhet përsjellen edhe në gjuhën shqipe, sepse atje është regjistri I ulët, regjistri I tabuve, ndërsa kjo e përkthen me regjistrin e nalt një gjuhë të jetë formale. Pra, regjistri formal dhe ajo formal. E kjo ishte e treta. E katërta çfarë duhet të ketë parasysh për këtyn e 6 parimeve kryesore për kthyesi është a të mos ja ndryshoj tonin e tekstit. Edhe toni ka shumë rëndësi këtu, sepse nëse një tekst dhe kjo ndodh, kjo është më e lirë dhe më e mirë është për kthyesi është I ka durt e lira për kthim letrar, sesa për kthime tjera. Toni nuk guxon të ndryshohet. Nëse ka tone ku përdoren shprehje të ndryshme të cilat e përqojnë një ton të caktuar të azom, teksti është me tone pikluese. Teksti ka aty tone të cilat e përqojnë, e tregojnë një monotoni, shfaqin një monotoni. Për kthyesi nuk guxon me jap tekst tjetër, në ton tjetër tekstet. Në momentin kur jap ton tjetër, atër faktikisht aja ka deviju sa do fjallë të bukra, sa do e kuivalent tjerë që ka sil aty në tekst. Du t'i përmbahët toni tekstit. Kjo ishte e katërta. E pesta është të mos influencohet prej gjuhës amtare. Mënyra ma e mirë, Alan Duff e thot për mos mu influencu, se ka mënyra të ndryshme, është me synu gjdo herë me përsil tekstin sa ma I natyrshëm tinglon në gjuhën cilën përkthejnë, në gjuhën e synume. Që do të thotë, në këtë rast përkthyesi, do të ketë parasysh se si do t'i konstruktante ato fjali, si kur të fliste me një audiencë e cila nuk merë vesh për një gjuhës, dhe ajë do t'a përsil atë tekst në gjuhën e synume. Atër, kur ta merë është tekstin me lexu, dhe kjo, këtu tash pak po dal pak piteme, se këtu ka të bëj me koha sa e ka në dispozicion për kthyesin. Nëse ka kohë në dispozicion, atër është më I lirë ta realizoj këto. Nëse nuk ka kohë, atër bjen cilësia, synohet sasia, dhe këto dyja nuk shkojnë çdo herë paralel.
Pra kjo është ajo të saj përket mos ndikimit në gjuhës antare në gjuhën e synume. Kur për këthen, kjo ka metoda ndryshme, njëra për ty në thotë kjo autor është mi thonë përmensh, mi marrë disa tekste dhe mi përkthy me gojarisht përmensh, pa ju referu tekstit njërës apo në gjuhës tjetër. Kjo ishte pesta. E gjashta është, kjo pasta jo shumë ma e gjanë, si tem, idiomat, shprejet idiomatike. Te shprejet idiomatike është një regull i artë. Nëse shprejet idiomatike nuk kalojnë përmes përkthimit, ai katalizatori, përkthimi si katalizator nuk e sjell në gjuhën e synume, shprejen idiomatike, ajo nuk guxon të përkthehet. Shkojmë me parafrim tekstit. Mirë po ka raste edhe kur përputhen shprehjet idiomatike 100%. Ta zonë për gjuhës angleze në gjuhën shqipe dhe kjo është një fenomen shumë interesant. Ta zonë fjallën në rahehe kurin sa është i nxehtë. E kemi sakt shprehjen idiomatike në gjuhën angleze. Madje, e kemi këtë shprehje idiomatike edhe me leksema të ndryshme, që shprehet me leksema të ndryshme, por formë ndryshme por kuptimin e njëjtë. Mshoj hekrit sa është i nxehtë, godit e hekurin sa është i nxehtë. Për sjellën 100% edhe në gjuhën angleze, ose anasjelltas. Pastaj ka idioma të përafërta, që janë më të përafërta, ta zom për gjuhës angleze, për përvojës time si përkthys, japja gishtin ta mërdorën. Është e përafërt, mirë pa ata i përdorin në këtë rast inqat dhe milet. Ne i përdorim gishtin dhe dorën, ata i përdorin, mirë pa është diçka që është shumë e përafërt. Dhe shprehje tjera idiomatike të cilat nuk gjejnë ekuivalent në asnjë mënyrë prej njerëz gjuhë dhe në gjuhën tjetër. Këto pra janë gjashtë parimet kryesore që duhet i ketë përkthyesi, një përkthyesi mirë para se të filloj me përkthy çfarë do teksti, por edhe letrar apo jo letrar, por edhe atë gojor, simultan apo konsekutiv. Do të shqipja kultura jonë kanë ndikuar te gjuha angleze. Kjo mbetet mu studiu, sepse është një fenomen interesant këto. Për arsye, sepse unë besoj që këto dy shprehje idiomatike i kanë rënjet më të vjetra. Dhe këto nuk e di sa kanë qenë kontakt këto dy kultura në të kaluamën. Por nëse nuk kanë qenë kontakt, atëherë do të ishte një diçka shumë interesant për mu studiu me pasë si kanë rrjedh, pse bashkë në atë mënyrë është kriju shpreja idiomatike. Në dy gjuhë e njëta shpreja idiomatike që të regon një nguti për me kry një punë sa ma shpejt dhe për me arrit rezultatet sa ma të mira. Kuptimisht përputhen, rafshin semantik. Rafshin semantik përputhen, ka përputhjet 100%. Me qka e ushqen kreativitetin një përkthyes? Mendoj se ushqimi kryesori kreativitetin të përkthyesit është koha dhe pastaj kjo nënkupton se sa ai e shfleton literaturën dhe sa është në përditësim të zanatit i ti. Të përkthimi letrar, mendoj se përkthyst e kanë një ko në dispozicion të tyne më shumë se sa përkthyst jo letrar. Tash, të përkthimi jo letrar në varët edhe cilën fush punon dhe varët sa nëse e ka si zanat, për zanat me cilën e nxjerë kafshatin e gojës brenda një dite, atëherë përkthyesi jo letrar kryesisht, atëherë kjo në një farë mënyre e zbe kreativitetin e tij. Në anën tjetër përkthyesi letrar besojnë mos më të madhe është më i lirë. Vetvetiu edhe përkthimi letrar në një farë mënyre e largon atë rezistencën e tekstit, rezistenca në kuptimin se teksti i reziston përkthimit. Dhe rrjedhimisht kjo e bën përkthyesin letrar edhe më kreativ. Për shkak kohës dhe për shkak edhe vetë natyrës letrare, vetë natyrës dhe diskursit letrar në cilin përkthyesi përfshihet. Në anën tjetër të përkthimi jo letrar, të përkthimi jo letrar gjithherë është në pyetje si zanat, si profesion ditor që e ki dhe me cilin goditët cilësi janë këtë rast, sepse synohet tregu i punës e lypë që ketë më shumë sasi se sa cilësi dhe me këtë goditët edhe cilësia që nuk kuptan edhe kreativiteti i përkthyesit. Kjo nuk do të thotë se përkthyesi nuk është kreativ gjatë ushtrimit zanatit të tij, qoftë për këtë letrar, qoftë për këtë jo letrar. Po në një farë mënyrë kjo e zbej dukshëm kreativitetin e përkthyesit. Ta zonë neologjizmat cilat i prodhon përkthyesi,
përkthyesi, te përkthyesi letrar do të gjej shumë më shumë se sa te përkthyesi jo letrar. Tash varet edhe cilin lami përkthen përkthyesi. Është më rëndësi te kreativiteti. Kreativiteti njërit gjithherë është nduke, gjithherë është diçka që shihet. Ndërsa kreativiteti i tjetrit, i përkthyesi tjetër nuk është nduke, ai zhduket me kalimin e kohës. Qoftë nëse vjen me neologjizma, qoftë nëse vjen me konstrukte gramatikore, është i qastit, nuk i emerera, sepse aq më tepër ata nëse përkthejnë përkthyste me përkthim gojor që e kanë. Ndërsa te kjo e letërsisë, te përkthimi letrar, atëherë gjithar po, mbetet dëshmia dhe gjithar vjen në pa, sepse tek e fundit te përkthimi letrar jemi edhe më të vëmendshëm ndaj këtyne prurjeve, qoftë neologjizmave, qoftë konstruksioneve gramatikore, leksikore kështu me radhë. Do thotë kreativiteti njërit shihet, kreativiteti i tjetrit nuk shihet. Prandaj edhe ndoshta e thash se këta janë në një pozitë më të mirë përkthyes letrar, janë në një pozitë më të mirë sa i përket kreativitetit se sa përkthyes jo letrar. Po kjo s'do të thotë se të dy palët nuk kanë kreativitet apo ju mungon kreativiteti aq më tepër atyre të vendit tonë. Unë besoj që ka përkthyes shkëlqyeshëm qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Nuk kemi mungesë përkthyese. Jo, absolutisht jo. Pse duket sikur për shkak të tranzicionit, se ndoshta ja vlen ta shtrojmë edhe si pyetje, meqense ti ke provu të gjitha format e përkthimit, je në tregun e përkthimit që një kohë gjatë. Mi po para se të dalim te kjo çështje, pse duket sikur përkthyesit letrar në një farë mënyrë janë të rrallë ose mungojnë. Këto e lidhi me tregun e punës. Dhe me tregun e përkthimit në përgjithësi, në këtë rast në veçanti. Duket në Kosovë, sepse në një moment dhe në një kohë caktume, ka pas vërshim të literaturës dhe të përkthimeve që kanë ardhur nga Shqipëria. Mirë po kjo se ka zbejnë në asë një mënyrë përkthimin e përkthyesve të Kosovës. Dhe jo se ata ose këta kanë qenë më kreativ ose më pak kreativ, unë nuk e shoh këto si çështje kreativitetit apo jo kreativitetit, mungesës leksikut apo të pasurisë leksikore, jo, unë këto e shoh më tepër çështje e tregut përkthimit, përkthimin letrar është fjala. Do të thonë një pjesë ty në lëm angazhu siç kemi pas rastin edhe ju, në pas rastin. Më në angazhu edhe në institucione, kanë qenë zyrtarisht punësuar dhe më ndihmë nuk kanë pas kohë për letërsi, kushtimisht. Po, shumë mirë që e përmende këto, se kjo është e lu një rol këq inkuadrimin në institucione dhe tash ne kemi pas prani të madhe ndërkombëtarëve në Kosovë që pas, nga pas lufta e këndej. Që nuk ka qenë rastin në Shqipëri, nuk do të thëtë se ata s'kam pas prani ndërkombëtare, me gjithat prania e shumë ndërkombëtare këto e ka bot vetën që ata mu inkuadru në institucione dhe kuptohet këtu nuk do të ketë kohë edhe për përkthime letrare. Është një paragjykim se përkthyesit e Shqipërisë përkthimit letrar kanë leksik më të pasur, e bëjnë zanatin më mirë, unë nuk e besoj këto, ndoshta me numerikisht mund të qëndron kjo, po ka aspekti kreativ apo leksikor, jo, kjo nuk qëndron. Mirë, po i kthehemi çështjes së tranzicionit edhe rolit të përkthyesit gjatë këtyre dy dekadave të fundit, domethënë pas luftës. Po e përsëris edhe një herë, ke qenë i angazhuar në si përkthyes në disa nivele dhe ke një eksperiencë gjatë në këtë fushë. Si e sheh këtë periudhë? Si e sheh rolin e përkthyesit gjatë kësaj periudhe të tranzicionit? Këtu do ndalesha te një artikull i Botum Koha ditore, nuk e di në cilin vit, do të ketë qenë 2005-2006, nuk më kujtohet sakt, profesori i shkencave sociale, Besnik Pula, autori këti artikulli, është thot e titullan Pushteti përkthyesi, dhe argumenton bind shumë se në atë kohë kur po shkruante Besniku këtë artikull, përkthyesi vërtet e kishin një pushtet, sepse gjithçka ishte në fillim tranzicionit. Çdo ligj, çdo nen, çdo dokument ligjor apo administrativ kalon të përmes durve të përkthyesit. Dhe rjedhimisht ishte ai i cili e kishte pushtetin. Mendoj se ajo qëndron dhe ka qëndru për një kohë gjatë. Disa gjëra e kanë po fundin e tyne dhe kësisoj sot nuk besoj se roli ti është zbe,
dhe pushteti, ma mirë me thonë, se Besnik Pula e thotë se është pushteti për kthysit. Nuk kisha me thonë se është zbe pushteti për kthysit, po vetëm se ka kalu diku tjetër. Tash nëse kemi marë pushtetin e për kthysit pe gjuhës angleze kryesisht. Pe gjuhës angleze në gjuhë shqipe, tash do tjetë e kundërta. Prapa e ka një rol, mirë po audienca në tështa është tash pushteti, ndaj të pushtuarve, themi kushtimisht, është më i vogël, numerikisht janë më të vogël, sepse ka pranim më të pak ndërkombëtare tash në Kosovë. Po kjo s'do të thotë që pushteti i tij është zbe apo është të kur në një farë mënyre, sepse pushtetin ai ende ka, ende shumë gjëra kalojnë nëpër durë tyre. Kto është interesant se produkti gjithashtu shihet i përkthyesit, po jo ai që e bën produktin, ai që e bën produktin e përkthyesit. Dhe është në prapa skenë, dhe është një farë regullë e pashkrume, përkthyesi nuk guxon me ardhmë skenë, sepse po doli përkthyesi në skenë, atër faktikisht kjo ka të bëjë me një farë fajsimi, merret në llogari, sepse ai do të jetë, do ta kryejë zanatin pa u marrë në llogari, pa u pa, duke qenë gjithherë në prapa skenë, sepse po doli në skenë, atër faktikisht këto do të jetë llogari për përkthimin, dhe shpesh kemi dëgju, ky nen nuk është i përkthyer si duhet, ky ligj nuk është i përkthyer si duhet. Në këto momente thirret për kthyesi për me dalë në skin, kushdo qoftë ai ose ajo. Kështu që punën që e kryen e gëzon i pushtet ende në Kosovën, mendoj, vetëm se tash është bart, janë ndru aktorët dhe audienca ose të pushtuarit, themi kushtimisht, janë zvogluar numerikisht dhe është në një farë mënyrë nuk e ka atë pushtetin e hekurt si që ka pas fillim, për cilin argumenton të si që thash ma herë të Besnik Pula bind shumë në të artikullin e ti. Me qënë se shpjala për pushtet, është besoj që është zvoglu pushtet i ty, sepse aty ka konkurencë. Dhe një familjë dhe gazetarët i ka një ambicje për të pas hisë e ma tepër në këtë pushtet. Po, gazetari mundet mi lujtë dy role, edhe si përkthyse edhe si gazetar, kështu që prapë e ka një hisë e më pushtet edhe si përkthyse. Në fakt të tranzicionit të gazetarët kanë ndiku shumë të tranzicionit medial, sepse sot me qenë vesh një si një gjuhë, një famnyre, o mos mi përvecu këto edhe mi shrydzu teknologjin informative, mjetet e komunikimit, një famnyre i mangët, me qenë i shkëllqyshëm në kuptimin e shkrimit një artikulli, gjithë sëse. Nuk njaftan. Si dhe qoftë, sot e kemi temën për përkthimet. Lidhet edhe me gazetaria, jo. Pa tjetër. Po, përmendë këtë fazën e tranzicionit. E thash pak me humor, mirë po, kam përshtypjen që është zvoglu pushteti i përkthyesve, sepse edhe kur kanë ndërmjetësu ndërmjet delegacioneve, edhe kemi pas një klasë politike që ndoshta nuk ka njoft gjuhë tjetër përveç gjuhës antare. E tash kemi një klasë më të re deri dikun që i flet komunikon në disa gjuhë, ndoshta edhe në këtë plan është zvoglu pushteti i përkthyesve, sepse më nuk e kanë rolin, siç e the, nuk kanë qenë thjesht veç përkthyes, po në një mënyrë edhe zëdhënës të komunitetit ndërkombëtar që ka vepruar këtu. A pajtohem, mirë po këto është sa është edhe prania në media, prania numerike në media. Nëse ju kujtohet, në Kosovë pas luftës, ka pas prani numerikisht shumë të madhe ndërkombëtare në media. Do të thotë, çdo konferencë për shtypës, çdo raportim rreth politikës ka fillu pa tjetër me ndërkombëtar. Rrjedhimisht, këtu vjen pa pushteti për kthyesit. Tashmo nuk i kemi, tash i kemi politikën dhe ato që ka raportuar rreth politikës dhe për politikan, i kemi vendas. Mirë, po kjo s'do të thotë që përkthyesi nuk është aty. Prapo është aty përkthyesi, por tash vetëm e kanë ndryshuar rolin. Tash ndërkombëtarët kanë kalu në një farë mënyre mbrapa vendasve. E pajtohem me ato që thema herët. Mirë, po unë e shoh prap, siç e thash, bartja është zvogluar numerikisht, mirë, po vetëm është bart tash, nuk është ndërkombëtar vendas, tash ndoshta më shumë ka të bëjë vendas ndërkombëtar. Dhe kjo në një farë mënyre ende e mban përkthyesin si një njeri të pushtetshëm sa i përket gjuhës. Sepse tek e fundit ata do të jenë një farë rezervuari ku për çdo standardizim gjuhës apo për çdo pasurim të leksikut
pa tjetër do t'i marim parasysh edhe përkthys, sepse kreativitetin e tyre në ratë të parë. Bjen fjala shpesh për letërsinë që këtë i dhe, veçma së në Kosovë. Ne si autor, shpesh e ndjejmë nevojën për më shumë përkthys. Më shumë përkthys letrarë dhe më shumë nevoj për ta ekspozu krijimtarinë në gjuhë të tjera. A dhe vërehet edhe në këtë plan, një fa mënyre mungesa e përkthysve, jo mungesa përkthysve të mirë, po mungesa e mjaftushme përkthysve të mirë. A ndoshta kishme qenë mirë me pas një farë lojë organizimi, një farë entitetit përkthysve, edhe të kenë support pse jo edhe prej institucioneve të kulturës. Krimtaria letrare ka nevojë të ekspozim më të madhë në gjuhë të tjera. Unë e besoj që përkthyst nuk është se nuk janë të joshën, apo nuk e dojnë letërsin, apo përkthimin letrar. Varet sa investan ata që do të investojnë në fushën e kulturës. Nëse investojnë në fushën e kulturës, atër, do me thonë, investimi vjen nga nalë poshtë, edhe dëshira është pastaj aty. Dhe nuk besoj që përkthyst këto ka të bëj me mosdashje, dhe rrjedhimisht përkthyst, si edhe çdo zanat tjetër, shkojnë aty ku kanë më shumë levërdi. Për momentin nuk kanë levërdi të mëdha në përkthim letrar. Politikat kulturore duhet të orientohen. Politikat kulturore gjithsesi duhet të orientohen jo për hir të përkthimit, po për hir të promovimit të kulturës. Pastaj vjen atë roli i përkthysit që është flitet për një lloj diplomacie kulturore. Gjithsesi, gjithsesi. Si mund ta manifestosh këtë lloj diplomacie pa një investim të tillë? Ka aspekti sasior, unë mendoj se kur po flasim për përkthimin letror, unë mendoj se nuk jemi larg ka aspekti sasior i përkthime veprave të mëdha botërore. Por ato janë përkthime për veprave letrare për autorëve të huaj. Ma pa ka për autorëve tonë përkthime në gjuhë tjera. Dhe këtu ndoshta ishtë dasht mu bo investime që për me ardhë në shpreje qoftë shkrimtarë, qoftë poet, njerës që merën me letërsi, pastaj edhe përkthyst aty me siguri do ta kishin në rolin e tyne. Me të drejtë, pa të vrejtur qëre mundohë dhe përkthysi po. Kolegujt që këtu nuk ka një farë ndërshkëmbimi kulturore dhe ndërmjet vendeve të Balkanit. Për shembull, Shqipja, librat në Shqip nuk përkthehen në gjuhët e Balkanit edhe anasjetës. Nuk e njohim mjaftu shumë edhe letërsin që kultivohet në Bosnje, ose pse jo dhe në Serbi, ose në vendet e tjera. A disi kjo në ka bosi një falloj dembelie e ka sjellë, sepse jemi në kontakt, kuptohet edhe rrjetet sociale këtu, dhe kontakti me ndërkombëtarët që zhvillohet në Kosovë. Dhe kontakti me ndërkombëtarët sikur na ngop dhe na ul atë interesimin për mu interesu për letërsit e vendeve të Ballkanit, qoftë edhe lamis jo letrare, nuk do me thonë pa tjetër vetëm letrare, pra në një farë mënyre sikur ekspozimi i tepërt global, ndaj kulturës përgjithshme globale, në ratë para saj perëndimore, sikur na ka e ka vënë një mur ndarës mes neve dhe fëmijëve tonë ballkanik. Ti kthe një teksti që e keni pasur në përdorje, keni përkthy në familje dhe pret dritën e botimit ndoshta shumë shpejt. Mit i dhunës fetare i nuk e di nëse pja shqiptoj mirë emrin William Kavanos. William Kavanagh, po. Për shka flet kë tekst? Autori diku, këtë liber e ka shku diku në vitin 2009 me botim të Oxfordit. Është një liber i cili e rrej një tem, mjaftë të ndjishme, dhe një tem e cila është pjesë shumë debateve, qoftë në vendin tonë, qoftë në Evropë dhe në përëndim përgjithsi. Libre flet për mitin e dhunës fetare. Ta shka është dhuna fetare. Mas pari, pse e ku marrë këtë tekst me përkthy? Është titull provokativ. Është tetë provokativ. Vetë titulli s'pari tërheq me përkthy. Aq më tepër kur në këtë diskurs jam më tepër i prim për me përkthy prej shkencave sociale. Dhe me që dhe në lidhët me profesion. Tërhiqem më shumë ka shkencat sociale.
dhe titulli vetvetiu dhe përmbajtja pastaj e librit e kanë bërë veten. A miti dhunës fetare, çka si e përmbledh autori mitin e dhunës fetare? Autori e ndon librin në 4 kapitull, se po i shkoj kapitull për kapitull. Në kapitullin e parë i sjell vështërsit në përkufizim të fesë dhe në konceptim të fesë. Dhe thelbi i librit është se feja nuk ka ekzistu si e tillë në për gjitha etapat kohore dhe në për gjitha të vende. Por feja ka qenë në një farë mënyre produkt i konstrukteve të ndryshme pushtetore. Autori që i sjellë. Rrjedhimisht nuk mund të flasim si një njësi monolite, e cila ka qenë në çdo vend dhe në çdo ku. Pra, nëse themi se feja ka qenë si e tillë, siç e njohim sot si fe, të zonjërën për fejeve të mëdha, ka qenë përherë në për vende ndryshme, qoftë jo si fe e ardhën, por vetëm si koncept, atër autori e vënë në pikpyetje të madhe këtë. Kapitulli i parë ka të bëjë me vështërsitë në definicion të fesë dhe autori në një mënyrë të shkëlqyeshme e argumenton se çfarë vështërsi u sjell studiuesve më eminent dhe më të thirrën për me definu fejnë dhe dhunën, sepse këto tash lidhën, feja dhe dhuna si pjese mitit dhunës fetare. Kjo ishte në kapitullin e parë. Kapitullin e dytë e sjell si ka evolu koncepti i religionit. Dhe këto specifikisht fokusohet në Evropë të krishterime. Pra, fillon si një diçka dhe del si një produkt ki tjetër, në fund, pra në modernitet. Dhe këto autori e bën një përvim interesant se si ka ndryshu koncepti i veprave trupore që lidhen pastaj me virtytet dhe me përngritjen shpirtërore. Pra, në një farë mënyre, me kalimin e kohës, në botën e të krishterve, koncepti fej ka pësu ndryshimet mëdha, diri sa ka ardhë në modernitet. Për mirama shkurt, ajo që ka merët si fej në modernitet, nuk ka qenë as pak si koncept në krishterimin e hershëm, sidomos atit e Evropës perëndimore. Ka ndryshu sidomos mënyra se si janë po vepra trupore. Vepra trupore kanë qenë në një farë mënyre komponenta kryesore se si ka ardhë te kjo. Dhe kapitulli 3 pastaj është se si u kriju miti, si ka ardhë te miti i luftrave fetare. Autori sjell prishënimeve historike dhe piburimeve cakta historike, i sjell luftra që janë zhvillu në Evropë që quhen luftra fetare. Dhe argumenton se nuk ka pas luftra tipike fetare, sepse variantet e ndryshme të krishterimit shpesher janë bashku me njëra tjetër në kundër një varianti tjetër. Apo dyja në brenda një varianti e kanë luftu njëri tjetërin. Autori këtoj e sjell në pa edhe motivet politike, ekonomike, sociale, statusin social, jo vetëm fenë si e tilë. Dhe rrjedhimisht, miti i krijimi i mitit nuk mund bazohet mi diçka që ka nuk ka ndodhë në realitet si pas historianve me renomej botërore, sepse ajo referohet kokave të historianve dhe të kohës tonë, dhe historianve edhe shekujve të kaluam. Ky ishte kapitulli 3. Te kapitulli 4 është interesant, sepse kapitulli 4 ka të bëjë pastaj edhe me kontekstet tona. Kapitulli 4 është se ajo që ka nuk është fe, fillimi i librit është, ajo që ka nuk është fe, është më racionale. Jo feja, është më racionale. Rrjedhimisht, dhuna asaj është në proporcion me qatë racionalitetin e jo fes. Ndërsa ajo që ka është fetare, gjithherë është jo racionale. Gjithherë ka tendenca të prodhoj dhunë. Aq më tepër, kjo dhunë manifestohet më së shumti në arenën publike. Tash për... Sa ma fetar dhe feja vjen në arenën publike, ajo bët më e rrezikshme dhe në një farë mënyre është një silloj fitili që pret mundes. Tash, si pas këti koncepti, për mos me ardhejt e kjo ndezje, për mos me ardhejt e shpërthimi dhunës, sepse feja në publik shkakton dhunë, dhe mas pari kjo
publike, private, edhe kjo është një pjesë e librit aty që e përmenë, se si ka ardhit e evoluimi I këti konceptit, a do të fenë me ngujun sferën private, dhe do të angujojmë sa ma mirë dhe të ambojmë byllën hermetikisht sa ma mirë, që përmos me prodhu dhun në arenën publike. Dhe në këtë rast, perëndimi ja hedh fajen kuptohet islamit. Se thot, vetëm muslimant nuk kanë mri me largu fim për I përzirës politikë dhe në arenën publike. Dhe pastaj kapitulli 4 flet, që është shumë shqetësuese, njerëzit që njën, si njerëzit më liberal në perëndim, autorët më liberal, bëjnë deklarata skandaloze, pastaj vinë me ide për cilat janë për ideve më destruktive. Për shembull, njëri prej autorëve të njohur që njihet për liberalëve të njohur në perëndim, thotë se musliman duhet mi bombardu deri në atë pikë sa ti dërgojmë në racionalitet. Pra, bile jo me çfarë të bombardimi, po me bombardime nukleare. Sepse thotë, kur të bombardon me armë nukleare, atër dal nga dal atë e dërgon në demokraci. Dhe vetëm kështu ata mësohën mu bom ma racional dhe me largu fejnë prej arenës publike. Sepse feja gjithër është potencialisht është një farloj aty karburanti I cili vetëm e pret fitilin edhe ndizet. Dhe kësisaj, kjo autor dhe shumë të tjertë që përmend autorin kapitullin e 4-t, thonë se posa ta largohet feja prej arenës publike, atër vim edhe deri te paqja, nuk ka dhunë as voglohet, në anën tjetër, çdo përdorimi dhunës, jo fetare, është racional, sepse përdoret thuajse në proporcion me ato çfarë konsiderohet racionale. Do me thonë, autor tjerë, për shembull aty në kapitullin e 4 të përmendin se çdo gjë, çdo ideologji, qoftë edhe komunizmi dhe të tjerat, që kanë shkaktuar vrasje masive, ato e kanë një farë fije me fenë. Dhe këta autor nuk arrin asëse, që a dalin banë me ato se si është e mundën që edhe ideologjit liberale kanë shkaktu vrasje masive dhe nuk kanë përdorë dhunë racionale. Sepse ata argumentojnë sepse ka gjithë diçka fetare në dhunën e tyre. Pra, këtë elementin fetar e shohin problematik në momentin kur sjellën vrasjet masive. Ndërsa I marrin si shembull shoqëritë perëndimore, të cilat e thotë se kanë mësu ato mësimin pe historisë tyne, e kanë mësu mësimin se si ka shkaktu feja dhunë, dhe rrjedhimisht e kanë largu pe skenës publike. Gjë që nuk ka ndodhë me botën muslimane ose me lindjen, atje kemi kultura ndryshme, koncepte ndryshme, dhe ka qenë e vështirë, dhe autore e përmenë aty me imponu konceptin religion mbi kultura dhe besime tjera të lindjes largë, madje, ka qenë shumë problematike. Këto ishin pra 4 kapitujt, une jam I thiru më shumë të me komentu anën e përkthimit, e për më tutje kjo libër I lihet studiusve të shkencave sociale, ata janë shumë më thiru nëse unë për me diskutu këtë libër. Doja të mërë jasi referencë kështu të punës edhe një famyre, ty e referu veprave konkrete që I ke pasë në përdur, si në proces për këthimit. Unë falendere shumë që gjithë e ku për këtë bashkëbisedim, shkesoj që ja kemi doan në banë të ti trajtu njëftë tema interesante. Edhe unë juve ju falenderoj për ftesën, ishte knaci. Falenderoj shumë.